Kryetari i Komisionit Anketues për Përgjimet, Petre Shilivov, vendosi të ndërprerë seancën e sotme për shkak të mosmarrëveshjes së anëtarëve të komisionit, të cilët ende nuk e kanë miratuar rregullorën e punës. Pika më diskutabile për shumicën parlamentare është pika e 9.16 të rregullorës, e cila siguron se në rast të votave të barabarta të anëtarëve të komisionit, një rol vendimtar në vendim e ka vota e kryetarit të komisionit. Për të shmangur keqkuptimet dhe vonesat e mëtejshme të punës të komisionit, kryetari i pokëti komisioni Petre Shilikov tha se seanca do të vazhdojë nesër, edhe atë në pranit të ndërmjecit belg Peter Van Hoyt, i cili do të jep sqarime rrëth kësaj pyetje. Nga lidhja socialdemokrate, vlerësojnë se është e rëndësishme pjesmarja ndërmjecit belg, sepse si pas tyre, në pranin e ti, është nënshkruar marveshja për formimin e këti komisioni. Kjo është seanca e dytë që ndërpritet pas asaj të martës, ku anëtarët e komisionit anketues për përgjime nuk mund të merren vesh për rregullorën e punës. Ndërkohë që seanca e radhës është saktuar për ditën e nesërme, me fillim prej ora 13, në të cilën pritet të merr pjesë edhe ndërmjetësuesi belg Peter Van Hoyt. Raporti i parë i këtij komisioni duhet të jetë gati deri në fund të muajit janar. Komisioni anketues për përgjimet u formua në bazë të marrëveshjes së arritur mes liderëve politik dhe ndërmjetësuesve euro-amerikan për tejkalimin e krizës politike.